Përshëndetje, mirë se erdhët. Ka nisur Vizioni pasdites edhe për sot. Sigurisht që do doja ta nisja me një falënderim për Ecosoft dhe duke kujtuar mesazhin PUI që vjen në çdo fillim të Vizionit të pasdites. Në pjesën e parë do të flasim për një temë që duhet të është shqetësuese në shoqërinë e ditëve të sotme. Do flasim për krimet e të miturve, do flasim për shërbimin e provës, do mundohemi të kuptojmë se si janë statistikat, pse jo faktorët sociale edhe veprat penale që të miturit kryejnë aktualisht. Kështu që unë do e prezantoj me të ftuarën e parë që kam në studio, ndërkohë që presim dhe të ftuarin e dytë. Unë i prezantoj me psikologen pranë shërbimit të provës, Almeda Xhaferi, mirë se erdhe në studio. Mirë se gjeta, kënaqësi. Kënaqësia është e imja që të rikthejmë në punë në fakt, se duhet të kaluar një pjesë mirë të ditës me angazhimet e tua, megjithatë je brenda profesionit dhe brenda gjithë informacioneve që ti ke. Ndërkohë që ne presim dhe profesor Gëzim Tushin, unë do të ftoja që të ndjekim një intervistë, bëhet fjalë për një të mitur i cili aktualisht është duke kryer shërbimin e provës, ndajmë rrëfimin e tij dhe kthehemi për të marrë më shumë informacione. Të falenderoj që je pjesë e këtij emisioni dhe rrëfen eksperiencën tënde personale. Mund të më thuash vetëm sa vjeç je? Jam 18 vjeç. Je në shkollë? Po, vazhdoj gjimnazium. Në vit të tretë? Vit të tretë. Okay. Mund të më thuash çfarë vepre penale ke konsumuar? Kam kryer veprën penale vjedhje me dhunë. Vjedhje me dhunë. Mund të më tregosh mbas atij akti çfarë ka ndodhur më tej me ty? Po, mbajta në një periudhë parë ku jam informuar vazhdimisht se çfarë do ndodhte, personazhe gjyqësore, etj. Më vonë, kur erdhi fundi i periudhës parë burgimit, shërbimi i provës hartoi një raport vlerësimi në lidhje me gjykatën, dhe gjykata e mori në mënyrë paraprake dhe më lejoi që duke përfshirë dhe moshën që kam. Sa vjeç ishe kur bëre një akt të tillë? Kam qenë rreth 16 vjeç. 16 vjeç. Duke marrë parasysh moshën dhe faktin që vazhdoj studimet dhe gjendjen psikologjike etj. Gjykata më lejoi që të vazhdoja gjykimin në formë të tjerë nëpërmjet shërbimit të provës. A mund të pyes pse shkove drejt një veprimi të tillë? Çfarë të shtyu dhe pse? Po, besoj se shoqëria e keqe që po degradon dita ditës. Kisha nevojë për më shumë të ardhura, ishte thjesht një grup shoqëror që të shtyu për të bërë diçka të tillë, pse? Ma thua dot? Në asaj kohë abuzonin me substanca të ndryshme. Dhe duke qenë gati pa vetëdijshëm për gjërat që bënin, na shtyu pak dhe shoqëria dhe mosha, edhe përfunduam aty ku shkoj. Mund të më thuash nga momenti që u bëre pjesë e shërbimit të provës, çfarë ka ndryshuar tek ty, si ndjehesh, çfarë veprimtarie ke, bashkëpunimi që ke në këto instanca? Normalisht kur çfarë reflektimi ka pas tek ty kjo situatë? Kur gjykata vendosi që të lihesha i lirë me kusht, normalisht u ndjeva më i lehtësuar. Tash paraqitem një herë në javë, një herë në 2 javë etj. Të shërbimit provës. Zakonisht shkoj me prindin. Ndihem shumë i lehtësuar, përgjegjësia ime është tolerante, më shpjegon gjithë ato që i pyes. Çfarë pyet për shembull dhe çfarë të shpjegon, ma shpjego dhe mua pak. Rreth kushteve dhe detyrimeve të kontratës të lirisë me kusht. Detyrimet e tua kush janë? Po, gjykata më ka vënë në provë, nëpërmjet shërbimit të provës, dënim alternativ. Po, unë kam detyrim të vazhdoj arsimin, sepse e kisha ndërprergjysëm. Kam detyrim të mos kryer vepër tjetër penale, nuk të dalja shtetit për një farë afati të caktuar, dhe të paraqitem rregullisht një herë në javë, mos shoqërohem me persona të dënuar më përpara, ose që janë të rrezikshëm. Mund të më thuar si është një ditë tek shërbimi i provës, çfarë ndodh me ty, ti vjen, kë takon, çfarë bën? Dua të di si është një ditë. Supozohet që në momentin që shkon tek shërbimi i provës, supozohet që thjesht duhet të firmosësh dhe të largohesh, por në fakt një seancë e tillë është pak më e mbushur. Normalisht unë shkoj, informohem
për gjërat që si di dhe për atë që i di këshillohen në përgjegjësinë time, ajo më jep pak më shumë informacion mbi detyrimet, mbi të drejtat, për shembull për frekuentimin e shkollës, cilat janë detyrimet, cilat janë të drejtat, cilat janë shkeljet që më bëjnë që unë mos dal t'i thyej këto detyrime. A ma thua do të çfarë ndikimi ka pasur gjithë kjo histori te këtu? Duke futur këtu dhe komunikimin që ke me specialistët, shërbimin e provës. Normalisht ka pas një ndikim shumë të madh në jetën time. Kam arrit të reflektoj në shumë aspekte të jetës dhe besoj se jam njëri më i mirë se më parë. Kam reflektuar. Si është një ditë jote e zakonshme? Po, përveç shkollës, shoqëria, je larguar nga shoqëria e vjetër? Nuk më pëlqet të shoqërohem shumë me njerëz, në fakt, pëlqet të kaloj kohë duke lexuar libra, duke marrë sa më shumë informacion, pëlqet të angazhohem me punë, pëlqet shumë ekonomia. Çfarë mendon që do ndodhi me të ardhmen tënde? Kush janë planet e tua, nëse mund të të pyes në këtë mënyrë? Po, besoj se unë kam disa objektive të mia që dua t'i arrij, po që një gjë e zuar është mos shkosh shpejt, shkoj dal, nga pak edhe tull bëhet kalaja. Normalisht që gjithë njerëzit kur bëjnë një gabim, i bëhet dhe pyetje normalisht që s'ta bënin, po të ktheheshin mbrapa, po koha nuk kthehet, por gjithmonë ke një mundësi që të bësh mirë në të ardhmen, që të hedhësh një hap më larg veç je. Marrëdhëniet e tua me familjen si janë? Po, janë shumë të mira. Kanë qenë pak të këqija më përpara, sepse siç thash kam abuzuar me substanca të ndryshme në kohën e veprës që kam kryer, por që tani jam larguar nga çdo lloj rrugë e keqe dhe janë shumë të mira, komunikimi është shumë i mirë në rreth parë. A ke një mesazh për të rinj që mbase kanë bërë një gjë të tillë ose mund të jenë në buzë të kësaj greminës për ta bërë një gjë të tillë, për të gabuar siç gabove ti, edhe pse mosha është shumë e vogël dhe asnjëherë nuk i di se çfarë ndodh me neve. Është një fragment, një sekondë që mund ta ndryshojë jetën tonë, siç e ndryshoi dhe jetën tënde. Normalisht do të them që ajo greminë është shumë e thellë dhe unë arrita në fund dhe që nuk është diçka e bukur në fund fare. Do i këshilloja të rinjve të moshës time që minimalisht të mbajnë shkollën, po të përpiqen fort që të mbajnë shkollën, dhe nëse nuk e kanë atë lloj mundësi, atë lloj gjoje, paktën të japin forcë vetes që të vazhdojnë dhe të punojnë me veten, të investojnë vetveten rreth parë, pastaj në shoqëri, që dhe ata vetë bëhen persona më të mirë që një ditë t'i arrijnë dhe ato qëllimet e tyre, ëndrat e tyre. Jemi rikthyer përsëri në studio, thash do të kthehemi edhe me profesor Gëzimin që tashmë ka mbërritur. Mirë se erdhët. Imroma, me së gjeta. Kënaqësi t'ju kem këtu. Sa të bëjmë trafikut ne? Është e pa diskutueshme, por më tepër në ditë shiu ne gjithmonë i marrim parasysh, po jemi live, kështu që duam do nisim në kohë. Profesor, është temë e vështirë, duhet thënë, e vështirë për të kuptuar, ndoshta ne do i diskutojmë edhe almeda shumë në brendësi edhe të gjithë rasteve që aktualisht janë shërbim prove. Por kur dëgjon dhe histori të kësaj natyre nga 16-17 apo 18 vjeçar që kanë kryer vepra penale të vështira për të pranuar, por edhe duhet thënë optimiste nga ana tjetër kur i dëgjon që e rrëfejnë edhe në media dhe kanë një lloj reflektimi goxha pozitiv për të ndryshuar dhe për të kuptuar se çfarë ata kanë bërë dhe të gatshëm të japin dhe mesazhe për bashkëfshatarët e tyre. Shikoni, dakord jam që ka personazhe që edhe reflektojnë apo gjejnë vullnetin e nevojshëm për të dalë nga rruga e krimit apo për të shmangur, si thua, aktet kriminale, por megjithatë unë kam përshtypjen që ne duhet ta vlerësojmë situatën jo duke u marrë me raste të veçanta apo me këta lloj njerëzish që edhe mund të psojnë, bëjnë një reflektim pozitiv për jetën e tyre. Unë kam përshtypjen që në shoqërinë shqiptare tani jemi në një fazë ku krimi i të gjitha moshave ka marrë për masa shumë të mëdha. Ne duhet jemi të sinqertë. Në shoqërinë shqiptare sot
si kur më parë, ndoshta edhe në historinë e tij, nuk ka pasur këtë sasi, këtë intensitet të krimit në shoqëri, i cili ka filluar të bëhet një limf e përhapur në gjithë shoqërinë, prek të gjitha shtresat, është e hapur, është në qytet, është dhe në zonat rurale, është me të rinjt dhe me të rejat, po është dhe me të rriturit, pra në një farë mënyrë ne duhet ta pranojmë atë ashtu siç është. Natyrisht unë besoj që sasia më e madhe e krimit është me të rinjt, tek të rinjt, adoleshentët dhe të rinjt, e studimet e sotshme. Po marrë një Ferit Zakaria, që është një intelektual i shuar amerikan, i cili thot izoloni metaforikisht të rinjt, thot dhe do të shikoni që krimi në shoqëri do të ulet me 90%, pra i bie që gati 80-90% e krimeve janë të lidhura me këtë moshë, për ato arsyet fiziologjike të pjekurisë së tyre etj. Unë mendoj që jo vetëm shoqëria shqiptare, po krimi është bërë një emet e species. Do më thënë, tani më nuk e marrim vesh, do më thënë, kur ndodh krimi për shkaqe esenciale, për shkaqe banale, për mungesë komunikimi, për intolerancën, për mungesën e tolerancës reciproke në komunikim, krim në familje, krim në shoqëri, krim në ambientet tjera. Pra, krimi në shoqëri shqiptare, mua më duket që është bërë shumë shqetësues. Dhe ne duhet ta mendojmë se çfarë duhet të bëjmë, qoftë me të rinj, qoftë me këta për ta parandaluar atë. Më lejoni të theksoj diçka. Sot ka analiza pesimiste për njeriun e këtij shekulli. Duhet të them diçka nga antropologjia, kur filluan speciet që u ndanë, këto speciet humane ishin dy specie, ishte Homo sapiensi dhe ishte njeriu i neandertalit. Homo sapiensi u bë qenie e arsyeshme, pra ai gjyshi joni i largët, i cili u shkëput nga bota e kafshëve dhe mori rrugën e humanizimit, u bë qenie sociale, filloi të bëj qenie kulturuar, filloi të futej në shoqëri, kurse ky njeriu i neandertalit mbeti te biologjia e tij, mbeti njeriu i egër që u spostua në botën e kafshëve. Tani pyetja ime është, kur shikoj elemente të tillë kriminal, kaq shumë të egzageruar në shoqërinë tonë, duket sikur ne erdhëm nga bota e kafshëve dhe sikur po futemi në një shoqëri shtazësh. Dhe kjo bën që her pas here na duket shoqëria, çfarë është kjo shoqëri kështu? Është si një spital psikiatrik ku njerëzit janë pa anormal etj. Unë mendoj që situata kërkon që të ndikojmë fort dhe që të ndikojmë fort në këtë duhet. Këto faktorë që janë të coptuar duhet i bashkojmë. Faktorët e edukimit dhe faktorët e... Që të kuptojmë si çfarë është shërbimi provës. Dhe në këto vite eksperiencë që ka, duke kaluar breza e breza, ku konsiston kryesisht? Pra, në një monitorim tëndin duke qenë pjesë? Shërbimi provës, për herë të parë në Republikën e Shqipërisë, është themeluar në vitin 2009, është institucioni ekzekutimit të dënimeve alternative, pjesë e sistemit drejtësisë në varësi të Ministrisë Drejtësisë. Misioni shërbimit të provës, me që profesori bëri një hyrje shumë të mirë të rritjes së kriminalitetit, që të rritjes agresivitetit shoqëror ndoshta dhe faktorëve të tjerë psikosocial që ndikojnë në këtë fenomen, misioni i shërbimit të provës ka pikërisht këtë gjë. E para të mbrojë komunitetin nga krimet, të parandalojë recidivizmin, përsëritjen e krimeve apo të veprave penale, ta parandaloj këtë fenomen, dhe mbi të gjitha të ndihmojë të gjithë personat që për një arsye apo një tjetër kanë qenë të detyruar të kryejnë një vepër penale në kapërcimin e këtyre vështirësive nëpërmjet procesit të rishoqërizimit, rehabilitimit dhe duke thënë parandaluar nxitjes së integrimit social. E kuptoj, që do thotë nuk na mungon kanë edhe institucionet që janë aty me qëllimin ndër të tjera edhe për të parandaluar krimet e të minturve. Absolutisht. Se profesori tha, ky duhet të jetë fokusi. Jo vetëm që nuk mungojnë, po le të themi që është bërë një punë shumë e mirë. Në 2018 ka hyrë në fuqi për herë të parë në Shqipëri Kodi i Drejtësisë Penale për të mitur, ku sjell një qasje miqësore për të miturit që bjen në kontakt për herë të parë me sistemin penal, me ndëshkimin. Kodi i Drejtësisë Penale ju ofron mundësinë që të miturit që kryejnë vepra penale, jo vetëm mos të ndëshkohen, po nëse nuk janë përsëritës, nëse nuk janë njerëz shumë problematik dhe kanë disa faktorë që ne i fusim tek faktorët pozitiv, faktorët mbështetës, ka gjase që mos të kryejnë një vepër penale, ne i kalojmë me konceptin e shmangjes. Për herë të parë i futur në Shqipëri, masa alternative e shmangjes jepet nga prokurori në momentin që
njihet me çështjen, mund të jepet edhe në fazën e gjykimit, ku shërbimi provës pasi ka hartuar një raport vlerësimi ku një gjykatën me gjitha rrethanat psikologjike dhe sociale të miturit në konflikt me ligjin, i sugjeron që duke qenë se ky nuk është një individ i rrezikshëm, të kaloj me një masë alternative shmangje. E kuptoj. Ndërkohë, nëse më përmend me pak fjalë. Dhe kush është pjesa pozitive e masës së shmangjes, dua ta theksoj, nuk lë gjurmë në biografinë e të miturit, siç mund të jenë format e tjera të dënimeve alternative. I jep një mundësi që vërtet të reintegrohen në proceset sociale, pa kaluar në proceset stigmatizuese të shoqërisë. E kuptoj. Jo, doja të dija, me statistikat si jemi, nëse përmendim qoftë edhe vitin e kaluar ndoshta, në një përmbledhje të shkurtër për të kuptuar se si është numri i të miturve që aktualisht janë pjesë e shërbimit provës. Nga fillimi nga i themelimit të shërbimit provës dhe deri në ditët që ne flasim, ky institucion ka trajtuar në total 38.462 raste. Në 10 vite, gati-gati, jemi në vitin e 10. Viti 2018 filloi me një volum pune të mbartur që nga 2017 me 60.063 persona, ju mbi vendosën edhe 75.028 urdhra të rinj ekzekutimi, që do të thotë viti që lampas në total ka trajtuar 13.591 mbikëqyrje. Sa shumë janë? Janë shumë. Kur flasim për të miturit, vitin e kaluar, në shërbim prove kanë qenë 290 të mitur dhe aktualisht ne kemi 216 të mitur. Dhe flasim për mosha 14 deri në 18 vjeç. Janë shumë apo janë shumë? Po, unë mendoj që analiza që duhet i bëjmë ne dhe për të ndihmuar njerëzit se ç'duhet të bëjnë se këto problemi i shërbimit e tjerë këto janë pastaj që merremi me pasojën dhe duam t'i rehabilitojmë një proces jashtëzakonisht i vështirë. Tani problemi është që këta të rinjtë e sotshëm ose të gjithë ata që kanë prirje kriminale në shoqëri dhe që janë asocial dhe janë njerëz që bëjnë krim në familje, krim në shoqëri, që nuk kanë aftësi të vetëpërmbajtjen, që nuk kanë një raport të ekuilibruar me disa instinkteve që janë shtazarake përgjithsisht dhe arsyes që është humane dhe që e vën ekuilibër njeriu, është çështja që kjo nuk është arsye biologjike. Domethënë njerëzit nuk lindin kriminal, nuk ka kriminal të lindur. Kriminal bëhen. Të gjithë njerëzit lindin si qenie humane, pastaj rrethanat e jetës janë të tilla që dikë e bëjnë njeri të mirë, dikë e bëjnë kriminal, dikush përfundon në burg, dikush etj. Ndonjëherë është edhe shoqëria që stigmatizon shtresat vulnerabël. Kemi parasysh që sa më shumë ne të përjashtojmë adoleshentët që nuk bëhen pjesë e një grupi, nuk i përkasin një rrethit të ngushtë miqësor, fillojnë shoqërohen pasaj me të rritur më të mëdhenj në moshë, që këta i keq përdorin besimin e tyre. Nga ana tjetër, ndërprerja e procesit edukus apo ndërprerja e procesit mosimor rrit gjasat që këta të mitur të bien pre e botës së krimit dhe të përdoren nga kriminal madhor për përfitime ekonomike. Familja gjithashtu, profesori shpesh herë prek me shumë... Nuk është vetëm një, për janë disa. Familja, të lutëm profesor, ta mbaroj me familjen. Familja shërben shpesh herë edhe si faktor pozitiv, mund t'japi suportin që fëmia mos të ripërsërisi një vepër penale, ashtu sikurse mund të ketë dhe ndikim negativ. Këto janë familje që ne mos të flasim me mund, nëse bëjmë një monitorim të rasteve që aktualisht të themi, apo të elementeve të ngjashëm që janë të pranishëm tek ky target adoleshentësh që janë në shërbim prove, çfarë evidentohen si faktor që i bëjmë të jenë aty tashmë? Po, këtë po ju thosha, kur unë them mund, sepse... Jo, e dim sepse jemi mësuar që për çfarë, për gjithçka që nuk funksionon, e themi shoqëria, familja. Familja thot shoqëria, shoqëria thot familja, dhe pastaj fillojmë shkojmë te shkolla. Shoqëria ka pjesën e vet të përgjegjësisë ashtu sikurse dhe familja. Shpeshherë ne kemi të mitur që janë në shërbim prove, që kanë prindër që nuk janë bashkëpunues, vjen fëmia me gjithë përgjegjësinë dhe dëshirën e mirë për të përmbushur detyrimet që ka vendosur gjykata ndaj tij, ndërkohë që përballemi me prindër rezistencë që kanë tendencën të justifikojnë veprat penale që kryen fëmia, mos ta mësojnë me ndjenjën e përgjegjësisë, si mbështesin që të braktisin proceset mësimore duke mos mbushur ditën e tyre në mënyrë të shëndetshme, dhe fëmia pastaj kalon në një krizë, qoftë kjo edhe për shkak të moshës biologjike në të cilën ai ndodhet, që nuk ka krijuar ende identitetin, qoftë edhe për faktin se nuk po gjen modelet e duhura prosociale. Këtë bën pikërisht shërbimi
provës, ne ndërhyjmë në ato element ku më së shumti ka nevojë çdo fëmijë dhe çdo rast është unik që vinë në shërbim prove me një patjetër, është e padiskutueshme. Specifike. E kuptoj. Problemi i trajtimit empirik, problemi duke u kapur pas rasteve, nuk na lejon që të bëjmë çik përgjegjësime më të mëdha për shoqërinë. Domethënë një nga ato është ajo që u theksua familja. Dhe domosdoshmë familja shqiptare ka psuar ruptura në funksionet e saj edukative dhe natyrisht nëse familja do heq dorë nga kjo përgjegjësi dhe do kërkojë që të bëj ping-pong me shoqërinë apo me institucionet e tjera, e ka gabim. Sepse këta kriminal ose këta të rinj që bëhen kriminal janë pikërisht në familje. Pra e para është kjo. E dyta është institucioni shkollës, i cili dhe ai ka psuar ruptura edukative shumë të mëdha. Domethënë shkolla është dhënë tëra pas kurikulave, pas metodave të mësimdhënies, intensifikimit mendimit shkencor, shumë mirë janë detyrat të shkollës, por ka harruar që mund të ndodhë që edhe nxënës të shkëlqyer, të cilët nuk janë shkëlqyer, mund të bëhen nesër kriminal, në qoftë se nuk kanë si thua stofin edukativ që duhet marrë nga shkolla. E treta, ne duhet pranojmë që një pjesë të rinjve bjen në botën e krimit sepse bëhen përdorues të gjerë, të alkoolit, të lëndë psikotrope, të superfianteve. Ashtu sikur ishte edhe rasti që ne dëgjuam në fillim të emisionit. Apo humbasin ekuilibrin dhe ata bjen në botën e krimit. Ka dhe arsye të tjera. Shikoni, gjëja më kryesore që ka ndodhur tek ne dhe që është për mendimin tim ontologjike, thelbësore është kalimi në demokraci i cili solli lirinë na ka sjellë në të njëjtën kohë gabimisht dhe padrejtisht lirinë për njerëzit, për kriminalët. Kjo shoqëri nuk ka ardhur për kriminalet. Kriminalet kanë vendin e tyre, o duhet të edukohen, ose vendi i tyre është o në burg, o në psikiatri, sepse nuk mund të jetohet në një vend ku jeton shoqëria, të jetojnë bashkë me kafshë. Patjetër, po mund të bashkëdiskutohemi sepse ndërkohë jam fal. Është domosdoshme. Edhe diku të 4 minuta kemi, kështu që i themi. Është domosdoshme që pikërisht këto institucione që përmenda pak përpara, të cilat punojnë të copëzuara, pra të frakturuara, duhet të unifikojnë veprimin e tyre edukativ, pra që nga familja, shkolla, institucionet e tjerë, në mënyrë që të krijojnë rrethana që këta njerëz që në vend të bëhen kriminal të bëhen qenie humane dhe të. Almede, e pash një reagim tek fjalia kriminalet duhet të vinë në burg. Që pikërisht ne çdo ditë në punën tonë luftojmë për të ulur diskriminimin. Një i mitur apo një adult që kryen një vepër penale, jo gjithmonë mund të cilësohet si kriminal. Për të qenë kriminal e para duhet të jetë një njerëz që nuk ka empati, nuk ka dëmshuri për veprimet e veta, nuk merr përsipër të kuptojë se veprimet e tij kanë shkaktuar dëme te qenie të tjera njerëzore dhe nuk ndjen keqardhje. Në punën time më vjen keq, po unë shoh pendes dhe mshuri për veprimet e këtyre. Por kam përshtypjen që sheh edhe përsëritës nga ana tjetër. Përsipër, shiko çfarë ndodh. Ne kemi bërë përmirësime sa i përket mënyrës dhe qasjes me të cilat punohet me të miturit. Shërbimi provës, kur ka një rast, bashkëpunon qoftë me shkollën, me psikologun e shkollës, me policin e komunitetit, i referojmë të miturit në përqendra të formimit profesional që në momentin që mbarojnë periudhën e provës, ne ju japim një projekt jetësor me cilin të përballen, ndryshe nga qasjet që krimi është ai që të jep të ardhura, po të japim një profesion me cilin ti mund të përballesh. Që nuk e kam patur këtë qasje për jetën edhe për recidivizmin dhe sidomos recidivizmin dhe të miturit, unë ju them që shifrat janë fare të pakta. Nuk ka më shumë vitin e kaluar, kanë qenë 2 të mitur recidivist dhe vepra e dytë penale është bërë në kohën para se i miturit kalonte në shërbim prove. Që do thot, ne ja dalim në punën tonë që të ndryshojmë qasjet e të miturve duke ju ofruar atyre modele prosociale. Një pyetje të fundit kam, se ne nuk i përmendëm, po shumë e rëndësishme. Kush janë veprat penale që mbizotërojnë tek të miturit? Në ratë të parë, sipas statistikave, janë vjedhje. Dhe vjedhjet janë nga më banale, duke filluar nga një çokoladë në supermarket. Një mendim ku i mituri nuk gjykon çfarë pasojash mund të sjellin veprimet e tija. Menjëherë pas këtyre janë drejtimi pa rregull të automjetit, që keq më vjen, po bëj përgjegjës më së shumti prindrit, që lejojnë t'ju japin makinën fëmijës së tyre. Okej, po fëmia merret te shoku dhe jo gjithmonë e drejtimit të mjetit. Procesi edukativ fillon me familjen dhe pastaj vazhdon me strukturat e tjera shtetërore. Pastaj konsumimi madhomendja i lëndëve narkotike apo tregtimi i tyre? Këtyre është pikërisht prodhimi dhe shitja e lëndëve narkotike, ku shpeshherë adoleshentët sidomos pjesë e familjeve me probleme sensitive sociale, që kanë një prind të alkolizuar, që një prind e kanë mangët, që nuk kanë mundësi të përballojnë jetesën që detyrohen ndonjëherë të marrin përgjegjësitë edhe për të qenë krye familjar,
bjen pre e adultve që i përdorin për të shitur lëndë narkotike. Ne do të qëndronim dhe shumë orë të tëra me këtë temë, por që, profesor... Ka që është kjo, për cilë qoftë është një shqetësim në rritje i shoqërisë tonë dhe kam përshtypjen që me tregusit që ka kriminaliteti qoftë në familje, qoftë jashtë saj, është një problem me të cili kërkon një angazhim dhe pikërisht ky angazhim duhet të sjellë një përmirësim të rrethanave që e përdojnë krimin. Dhe unë këm ka dy koncepte, është një koncept konservator i cili thot ti penalizojmë, ti dënojmë kriminalet, se shfjala për adoleshentët, shfjala për krimin në përgjithësi në shoqërinë shqiptare. Ka dhe një koncept tjetër, është koncepti liberal që thot duhet ndryshojmë rrethanat, duhet ndryshojmë strukturën edukative të shoqërisë në mënyrë që të zbutet krimi. Jo të përzëm nga mbrapa kriminali nominal. Me atë mund të merremi, ne mund ta çojmë te prova, mund të merremi me të etj. Rezultati është individual. Ne kemi problemin social dhe që të ndryshojnë rrethanat sociale, kjo është e domosdoshme. Këto nuk ndryshojnë në mënyrë individuale, duan një punë më të gjerë shoqërore. Unë falenderoj për kohën dhe që s'ka ndatë me ne sot në Vizionin e pasdites. Falenderit, mbrëmje të bukur. Publicitet do të kemi dhe më pas do të rikthehemi përsëri. Për të ndjekur të gjitha videot e plota të Vizionit të pasdites në YouTube, regjistroni në kanalin tonë.